ja këto, thash, unë nuk në një muan betë matë me të nuk ishe, a vetëm si më gjerë, si u zhive, si u herë, kaj. Nuk e njëfni për në një kush e di një të tukë. A, së kemi dëgjuar, se si ka qenë puna, Zotë i e gjykoft këtë punë, sa të firme. Do t'a gjykoni juve? Unë nuk kisha shumë muan betë me të thënë drejtën. Jo, je mirë. A e të cilë dhe gjykoni? Ma i jo mirë, nuk e... Ja të plasit zonjë, po zonjë? Nuk e ndjejmë të mirë. Tjetëri s'kep se të vrraqin, qofë se këtë diqka me të, gje, ka organe kompetence pra të po. Nuk e dim, nuk e dim. Neve kështu si qunë, një mirë mëngjesi kishim. Një mëngjesi, asë nëjë tutë. Vrasjen sot në Tepelen? Unë e dëgjoa se unë jam në Tepelen, po jetoj në Gjirokastër, në Tiranë, në falë. Po tjetë mafioze e shumë keqë. Isha dha tani mos të ketë me edhe të rikemi na e mira, jon nga e keqa, edhe ati t'i ronë gjithë dashurit edhe të jenë mirë familjarisht, që të themi. Nuk duhet ndodhë të ndepelem, po ja që ndodhë. Gje po këtu ka shkuar mirë këtu në lakje. Sa që ka qenë këtu, mirë, po a i ka një dyqan që të regëton, një magazin. Po? Ushqimore këshu, jo, mjeli, jo, këto. Grure, misëre, që janë këto. S'kam dëgjuar se s'kam qenë këtu. Nuk kam qenë këtu. Isha në përmetëve, sot në mëngjese, shtu që s'dike. Keni përjetuar ngjarjen? Ngjarjen, po kam këtë me vrasës me... E njëfni t'ju e viktimën? E njëfni t'kishit? E njëfni. Po jo kemi shtëpia në këtë. Në në rasi bomë. Të lutem. Jeni tronditur nga ngjarja që ka ndodhur? Po to? Jeni tronditur nga ngjarja nga vrasja? Po jeni tronditur jemi se... Mirë s'na vjen kjo... Përse e vranë. E njëfni të... Po si që një, kjo bifyrje dalje atë e familje. Jeni gjithone? Jo, janë shumë të mirë, nuk janë se janë shumë, shumë të rejtë. Ishte gjë konflikte Qajupi me në një person tjetër? Do? Ishte gjë, ishte zënë me në një person tjetër, ishte gjë konflikte? Do, se këshin për dëgjuar e gjatë një person tjetër.